dua të di fillimisht të perceptimin tuaj, për kaq sa kemi parë nga kjo ngjarje, çfarë ke kuptuar dhe çfarë të duket ende e mistershme me detyrim për të kuptuar edhe për të zbardhur më pas nga autoritetet vini? Fluksi informacioneve gjatë gjithë këtyre, më them 24 orë, ka qenë i madh, por ka qenë i shfazuar në disa pjesë, disa episode, që diku na lidhen, diku s'na lidhen. Dhe për këtë, e mira është i qartësoj vetë prokuroria në ndërtime së cilës po vazhdojnë në të kryen hetime. Momenti parë është momenti i shkakut të vazhdushëm të një konflikti midis partnerëve në çift. Pra, a është thjesht një kat i dytë edhe një kërkesë e vjerës që më pas përkthehet si nxitje tek djali për të pasur konflikt me bashkëshorten? A ka diçka tjetër që shkon për te kësaj dhe ka çështje të moralit, të dyshimit, të xhelozisë edhe për faktin që autori i dyshuar është në emigracion dhe vjen rallë në shtëpi dhe kjo nuk ndodh vetëm të rast, ka ndodhur raste të tjera që i marrin dhe shikojmë social do ta diskutojmë. I marrin dhe shikojmë në mënyrë po krahasimore që kanë të njëjtën nxitje, qoftë për shkaktim vetvrasje, qoftë edhe për kryer në një vrasje, që ka ndodhur në vitet e tjera. Nga ana tjetër, momenti i realizimit të vetvrasjes, nëse ajo është një vetvrasje e mirëfill, e zgjedhur në ditën, vendin, kohën, tavolina, kjo, ajo, janë disa rrethana që shikohen, shenjat të trupit nëse ka pasur nga se janë shkaktuar, janë të vjeta të reja që i nxjerr mjekësia ligjore, dhe pastaj të vim tek vepra penale neni 99, që shkaktimi vetvrasjes, për të parë nëse kemi një dhunë sistematike, psikologjike ose fizike, të shkaktuar nga partneri, të fiksuar, të dokumentuar, jo vetëm nga videot e rastishme të fëmijëve, por edhe në organet e policisë shtetit, nëpërmjet kallëzimeve, nëpërmjet këqyrjeve që bëhen, në raporteve mjekoligjore që merren, që të faktohet dhuna se çfarë dhuna ka qenë, qoftë edhe ndihmës psikologjike që jepet e tjerë e tjerë, dhe në rast se vërtetohet kjo, tani janë vetëm të dhëna që po hetohen, vërtetohet kjo, personi dënohet nga 3 deri në 7 vjet burg. Mendoj që autoritetet në një rast të tillë duhet të jenë shumë të prirura për të kuptuar gjithë dinamikën dhe pozicionin dhe rolet dhe përfshirjen e të gjithë personave që mund të jenë të padukshëm për momentin apo do të mjaftohen nga pikpamja procedurale me vërtetimin e dhunës sistematike dhe faktin që bashkëshorti mund të ketë nxitur vetvrasjen. Në studimet kriminologjike të vitit 2023 nga se ka shifra që përplasen me ditë Ministrisë Brëndshë, Policisë dhe Gazetari aktualisht, jemi në shifrat përplasura, me gjitha të po bëjmë një mesatare dhe në 20 vrasje që ka ndodhur gjatë vitit 2023, nga këto 11 kanë qënë dhe femrave, pa femrave kanë qënë viktima.